Ministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të takohen gjatë tetorit. Por zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka thënë se një gjë e tillë ende nuk është konfirmuar. Për ecurinë e dialogut, zbatimin e marrëveshjeve e për proceset integruese në BE, zëvendës kryeministri Bislimi ka folur gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Integrime Evropiane. Deri më tani ka pas lëvizje vetëm në obligimet që ka marrë për veti zyra regulatorit të energjisë, e cila ka licencuar operatorin e ri sipas marrëveshjes së vitit 2015, por pikat e tjera nuk janë përmbush ende. Ne kemi dërguar një letër Bashkimit Evropian ku kemi informuar që kanë kaluar afati prej 100 ditëve dhe tani aktivizohet periudha shtesë ku zyra regulatorit të energjisë fillon konsultimet me palët për të vendosur se si ecet tutje, që nuk kupton se mund të ketë pasojë edhe për licencën për kompaninë Elektrosever. Bislimi ka akuzuar Serbinë se po u bën presion qytetarëve serb të Kosovës për të mos konvertuar targat e veturave. Sa i përket çështjes së liberalizimit të vizave që do të diskutohet më 13 tetor në grupin punues, Bislimi ka thënë se nuk do të jap datë se kur mund të lëvizin kosovarët pa viza. Megjithatë, ka thënë se vendet anëtare të Bashkimit Evropian i kanë kërkuar një vlerësim Komisionit Evropian lidhur me procesin që ka shënuar Kosova nga viti 2018. Për këtë, ka thënë se Kosova ka dorëzuar një dokument 33 faqësh. Me 13 kanë nxjerrë në votim në grupin e përbashkët për viza dhe kovepin. Pastaj në qovë se këtu ka ilan mirë, që kanë faza 2, që është votimi në Koreper, këtë janë përfaqësues të përhershëm të vendeve anëtare. Pastaj në qovë se dhe këtu jetës mirë, nisë në dialogu ndër institucional mes Parlamentit Evropian dhe Këshillit Evropës, ku da kërtuam për këtë. Gjatë këtij raportimi, Bislimi ka folur për rritje enorme ekonomike, derisa opozita ja ka kujtuar të dhënat e fundit të Bankës Botërore. Inflacioni sot në Kosovë, ky është raporti i Bankës Botërore, ka arrit 19.2%. I kemi vetëm 9% të investimeve kapitale në Kosovë sot, 800 milion euro, por rrinë qeveri. Shihni sektorin privat çfarë gjendje kemi sot, në gjendje të mjerushme, i keni lanë simdhanës pa bukë, dhe keni sjellë situatën ma të rëndune ekonomike që kemi pas në herë. Dëni me kuptu që në rafshin politik, në kuvend ju mëni me diskutu për politika sociale, kanë me bledru, s'kanë me bledru. Qeveria do të me vendosë bas ligjeve. Për ato që kush këtë mëse zhvendos një arsimtari në nivel social, kanë me bledru shqit, s'kanë pare. Ajo është sociale. Zëvendës Kryeministri Bislimi ka përmendur edhe qëndrimin e Kosovës për të aplikuar për statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian, duke e cilësuar moment vendimtar.